Lajmi i kësaj jave që sipas gjasave është edhe lajmi politik i vitit është transformimi në parti organizatës politike të pedagogut Mejdet Majta Arlind Çori, i cili ka lançuar lëvizjen bashk që sipas të gjitha gjasave do dalë si formacion politik në zgjedhjet lokale të 14 majit. Dalja e një force politike në mjedisin e kalcifikuar dhe të rigrasit të Shqipërisë përbën një zhvillim të rëndësishëm padyshim. Megjithatë, problemi që shtrohet në këtë rast është se a kemi të bëjmë realisht me një parti të re dhe nëse po, a ka kapacitete për të hyrë pa kompromis në danim politik në vend. Mos suksesi i partive të ashtu quajtura të vogla, pra forcave të tjera jashtë korit të dy partive masive PS dhe PD, ka ardhur sepse ata njerëz që krijuan këto parti ose i kanë tradhtuar principet politike ose janë shitur për pesë pare. Shembuj ka plot, mbahet mend Arben Imami dhe Neritan Ceka që së bashku me të tjerë ikën nga PD për të formuar një parti demokratike liberale e perëndimore, por përfunduan në prerin e Sali Berishës për pak plaçk. Imami u bë shef i kabinetit dhe më pas ministri i Berishës në kohën më të zezë të tij. Ndërkaq, Neritan Ceka shkoi edhe më keq për nivelin e tij si akademik i lartë, duke përfunduar në një këshilltar i rëndom të doktorit. Po Skënder Gjinushi ja shiti i partin Tom Doshit sikur të ishte një garsonere në zonën e Xhomllikut. Pascal Milo bën her pas here avokaturën e Ilir Metës kundrejt përkujdesjes së likës për profesorin e kështu me radhë. Ndaj një force re politike nuk e ka të lehtë të çajë në Shqipëri, pasi është parë se aktorët e rinj ose nuk kanë këllqe për të vijuar, ose dikush apo diçka i ndalon rrugës. U pa edhe eksperimenti i Gjergj Bojaxhiut që u shua si kripa në ujë. Por çfarë është lëvizja bashkë e Arlind Çorit? Për disa vite pedagogu Mejdet Majta ka kryer një lëvizje guerile duke gjuajtur me vezë Edi Ramën e ministrat e tij. Ka organizuar në Prapasken demonstratat studentore të vitit 2018, që ishte një zhvillim vulkanik i shuar me hilet e forcën e pushtetit. Por nga ana tjetër, në të gjithë këto vite Çori ka deklamuar në publik një qasje antikapitaliste kundër oligarkëve, kompanive të mëdha që janë ortak të Edi Ramës. Ka kundërshtuar ashpër ligjin e arsimit të lartë që edhe pse fshiu një sër universitetesh kioska, sërish ka një nivel të konsiderueshëm klientelizmi ndaj universiteteve private. Gjithsesi, ende njerëzit nuk e din alternativën reale majtiste të Çorit, i cili thotë se mbron njerëzit e punës, por ende nuk ka paraqitur një program për të mbrojtur shtresën që punon nga shteti dhe sipërmarrja. Nuk ka një ide të qartë për funksionalitetin e institucioneve demokratike, çfarë është më e rëndësishmja. Arlind Çori nuk ka një qëndrim për atë që është plaga e madhe e Shqipërisë, kasta e kalcifikuar politike. Për profesor Çorin ka pasur zëra jo rrallë se është financuar nga segmente pranë Ilir Metës, të cilat natyrisht janë sjell pa argumente e pa prova konkrete. Ka gjasa që edhe të mos kenë ndonjë lidhje me realitetin, por pyetja shtrohet, përse Arlind Çori asnjëherë nuk ka mbajtur asnjë qëndrim për Sali Berishën dhe Ilir Metën. Shumë mirë dhe me rëndësi agresiviteti dhe antagonizmi politik që ai shfaq me Edi Ramën dhe qeverisjen e tij. Rama nuk ka asnjë lidhje me të majtën e vërtet, siç nuk ka lidhje fare as me demokracinë liberale. Por fakti është se demokracinë e shkatroi në këtë vend Sali Berisha, kurse Ilir Meta ngriti harbutorin në piedestal. Një forcë politike duhet të ketë qëndrim për të gjithë historinë politike të Shqipërisë, për momentet kyçe të saj që nga Ismail Qemali dhe Enver Hoxha, por veçanërisht duhet të tregoj përpara njerëzve si kjo forcë politike e konsideron Sali Berishën, Ilir Metën, korrupsionin e tyre dhe të gjithë kastës së vjetër. Në një intervistë në Prishtinë me Eron Gjinovcin, Çori foli se e konsideron partinë e tij një vetvendosje e Tiranës. Albin Kurti dhe vetvendosja nuk erdhin në pushtet si një parti e majtë, sepse në fund të fundit një pjesë e madhe e votuesve kanë qenë për krahës të LDK-s si parti e qendrës së djathtë. Albin Kurti erdhi në pushtet sepse i qëndroi përballë të gjithë kastës së vjetër politike të Kosovës, pa dallim, duke bërë kaos çështjen e kapjes së shtetit dhe korrupsionit. Madje edhe për të larguar thashë themet, Arlind Çori duhej ta niste duke pasur një qëndrim për Berishën, Metën, por në radhë të parë çfarë mendon për alokimin perëndimor të Shqipërisë, NATO-n dhe modelin e aleancave politike? To janë pikpyetjet e para për këtë parti të re që nuk janë pak, por që hedhin dyshime që në fillim për identitetin dhe atë se kush fshihet pas saj. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.